Meritoni. Meriton. Trupe jum. Hec. Hajde, se dhe pak dit. Dhe iki të shpia. Hajde, bon la po qef tu. Ha, ha, i, i. Hec shpia tu, shpet. Shpet, dërëm të mejme me june. Hec. Hec të qu, trupe jum. De da. Po mi shiko këta një frije. Po. Deda! O zemra vogër. A mund mëre. Qupe gjurë. Qupe gjurë. Shpit. Hajde. Sës një gjyshën e zjarë. Ndroja vet. Bravo. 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 Ile këtu. Ila. Këtu. Në ndrëshë të shëqës? Jo. Në ka shëqë? Limo, shokun, në do t'i dara. Amon, me amon, pëtëm ti t'je shumë regullë këtë shpime, në t'jere t'varë jama, në. Amon, me amon. Hello! Hey, Francesca, të vjetrat këtu. Vëture, ti me këtu. Rosalati! Po, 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 më pëlqen. O, o, qëfar dore. Qëfar elegonëse. Na, të vjetrat dhe të rejat. Baterit, mos më tunë të fare, mos më përbëllit. Hec, që nga gjumi. Që se dhe pak do ikësh në shpi. Që. Hajtë, hajtë të më. Opa, i ke shpizit? Mos u përja gjësime se me zanë të zi. Thank you.